44 vjeçari u qëlluan nga shoku i tij Sulejman Ameti pas një zënke që sipas dëshmitarve nisi për 20 euro. Ngjarjen e tregon vëllai i Dorasit, të cilën ja kishin transmetuar njerëzit prezent ku ndodhi incidenti. Ishin fjalita, ai pinit dhe ky pak i pinit. Ka shku, ka shku, ka thirë, kam punë me ty. Ka shku, mja vëndoni, se ka vëndoni, e ka shok, ka shburë, edhe dalim jashtë. O, jo, edhe, ka shburë, ka dalë jashtë, a i mërë tur me bisakise. Kësa për shere ka pas me vetin, kumbi. Kanë qenë dikim të alkoholit, a? Dikim të alkoholit, total. Në familjen e viktimës nuk deshën të flasin para kamerës, duke thënë se nuk janë të gatshëm të komentojnë rastin. Përderisa në shtëpinë e Dorasit, e cila po ruhej nga policia, tregojnë raportet që kishin me familjen Krasniqi. Janë konë shokë shumë mirë, jem një gjokit me ta, baba e babgjush, ka po, sidomos baba e Rahmet Lia, me babën e viktimës, shumë shoqëri kanë pasë. Ana i na majtë me ta, po që vjetë që ke punë, dekën e kisha kujtu. Ka morë vetin qafë, edhe atjaranë. Rastin e konfirmuan edhe në polici. Gjatë urdhër kontrollit apo bastisjes në shtëpi dhe në automjetin e personit të dyshim, policia ka gjetur edhe armën me të cilën dyshohet që është kryer krimi, është një armë gjysmë automatike e tipit 10. I dyshuari për vrasje është në mbajtje për 48 orë.